Të dashur fëmi, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Si që pat edhe kuizin e djeshëm mes këtyre dy grupeve, ku rezultati rezultoi baras, nga se edhe grupi A, edhe grupi B u përgjigjen sakt të gjitha pyetjeve. Për të parë se kush do të kalojë dhe kush do ta fitojë kuizin dhe do të kalojë në gjysmë finale dhe finale, në varet se kush do t'i fitoj dy loj që ne i kemi përgatit për këto fëmi. Para se të fillojmë me lojra dhe të shojmë se kush do t'jetë fitues i ti kuizi për të vazhduar në gjysmën finale dhe finale, në mesin ton i kemi disa voglush që do t'na lexojnë nga fjalët e Allahut dhe poezi. Atëherë vazhdojmë me Raidin i cili ka përgatit sot një sure për ne. Raid, bismillah. Na thuj surën? Kul vëllohu ahad, Allahu shame, mje mjeli dhe ne jule dhe mje ne kule hu ku vënet ahad. Masha Allah, Raid. Atëheran, ja jep mikrofonit Dionit. Ja jep mikrofonin Dionit. Dioni ka përgatit për ne një poezi. Po, Dion? Po. Hajde na thuj poezin. Shenjët e njeriut që Zoti i don, mushafin e ti prej dorës e lëshon. E lexon në mëngjes, drek e akşam, e lexon në namaz kur është në kiam. Muslimani i mirë nuk dihet rahat, nëse i gjatë ditës e shflet pak. Shumë e mediton e mumerizon, e fut në praktik nga gjo që të shkon. Sa her që mërzitem, jeta vështërsohet, kthehem te Kurani ve zemrës që të sohet. Nëse do të dish njeri i mira je, tregu me Kuranin punësike. Masha Allah, Dion, shumë poezi e bukur. Tu në mesin toni kemi edhe dy voglusha, kemi Gentin edhe Fadilin, që kanë përgatit edhe ta nga një vjesh për neja. Po, Genti? Hajde, Genti, edhe Fadil, na i thuni vjeshtat. Jeta është oqeani, që kanë thelësi një zot e di, ne e shohim vend nga jashtë, provat janë dalë gëde, ti ani edhe oqeani, s'ka asgjë që mund t'i ndalë, ajo vazhdon të jetojnë bi ujë, bë nuk do të jenë brenda saj. Masha Allah. Hajde, Fadil, na thuj ti vjeshtën që i na ki përgatit? Po. Ajo është gjithmonë mveshur me edukate dëshëli, prote pëlplot, sinceritet, me respekt e drejtësi, ke kujdes që edukate mos të mtohet e një lojset, se po hyri uji brenda, shpejta një do të fundoset. Masha Allah, masha Allah. Lusim Allah së më tala që me ju mësu sa më shumë mësu prej fjalve turta, edhe me i praktiku ata dhe me i hedh në praktik. Atëherë pa humbur kohë, i kemi dy loj që do t'jenë vendimtare se kush për jush do t'a kaloj këtë quiz. Apo? Po. Dëshironi se cili për jush me fitu? Po. A doni mi a falë grupi tjetër? Bare të qërë qëmimit. Qëfar qëmimit, e? Atëherë në grupi A. Hajde, kush për jush dënë me lytë lojnë? Halet, dhe, atër ullu këto, këto poshtë, ke një minut kohë për këto topa me i fut në këtë gotë. Nuk u zënë mu afru afër këto fare, du është prej këto, anë kuptan? Anë kuptan? Edhe, kur të samon? A buxëm e të kësho? Ja, duhet me ecë topi në për tavolinë. Atër, kur të samone, ja filan ke kohë një minut. 5, 4, 3, 2, 1. Ja një federamon.
ka mbaru, ta shofim se sa Halidi, sa topa i ka fut në got. 1, si ravi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 topa. Edhe një këtu 12. Kurse kja ka ran tok. Kur bjen tok nuk njifet. Pa, kur bjen gota nuk njifet. Shtu që ti ke fut 12 topa. Ta shofim tash grupi tjetër se sa topa ka me i fut. Na merë një ato topa që kanë bet? Atëher ju keni fut 12 topa në gota. Ta shovim tash grupi B se sa topa kam e vë. Kush don për juve? Beto te, eh? Në regull, Beto, mos abit, i kje dhe me thonë një minut ko, mirë po i kje vetëm një ta topa. Kuptan, nëse ti shpejtan edhe i hargjën ato ko, ato topa dhe para një minutit, atëheran, nuk ka vlerë dhe me thonë si e ki kry ma heret. Kështu që i koncentroju edhe ta shovim se sa topa kam e fut Beti, a kam e fut ma shumë se sa Halidi. 5, 4, 3, 2, 1, filloja. Ajde. Snifet. Ta shovim pune i shumë afer, ta shovim se kush dhe me fitu këtë loj. I kje dhe dy topa. Edhe atë tope, kje? Ta shovim se sa topa ka fut betoja. Halidi ka fut 12 topa. Uni njef, ulluni. Bet ulluni. Ullu rajat. 2. Rajt ullu. 2. 2 topa. Edhe 3, 5. Edhe 1, 6. Edhe 3, 9, edhe 2, 11. Halidi fiton për një. Edhe 12, 12, 12, nuk kam bërë. 12, ulluni, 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 ulluni. Loja parë ishtë baras. Keni dalë 12 me 12. Atëherë loja që vjen mas kësaj, ka me qenë loj vendimtare se kush ka me fitu. Në regull, ta shofim lejën e dy se qfar kena përgadit për ju, ta shofim se kush do tjetë fitus i këti kuizi. Atëherë vazhdojmë me lojën e dytë. Kja loj është loj vedimtare se kush për jush ka me kalu ma gjatë. A jeni të gatë që mu përbalu? Pa. Duhet dikush me fitu se zban, apo? Ta shofim se kush fitan. Atëherë juve ju kena sjell një loj tre. Cila ishtë kja loj? Njini për josh ka me i vu në dëgjuset, ankuptan, edhe shoku tjetër ka me ja ledzu fjalt. Ankuptan, ky që i ka dëgjuset, duhet me ja ledzu gojën qëfar thot shoku, edhe me ju përgjigj. Tamam, keni ko një minut për me ju përgjigj të gjitha fjalve. Tamam, Halit, kush ishtë për josh që dhe me marrë pjesë loj? Jasini edhe Halidi, e pa? Kush i ma në dëgjuset? Hajde, Jasin. I mërë dëgjuset, i vun edhe përqendrosh këra idhi atje. Ja, qoj unë kam, hajde këtu me mu. Hajde me mu. Që këtu. Tjeren këtu. Atëheran, hajde Halit. Këtu. Halit, hajde to. Këtu. Si lu kënej, dhe më thonë nuk u zënë me qitë, nuk u zënë me qitë fjallë, tamam? Një aqë. Vecëm, drejtoju Jasinit mirë, edhe thoje fjallën mirë, që aj ty me të kuptu. Këta e në fjallët që ti ke me ja thonë, maji këta, maji. Dhe më thonë, ja thutë parën, kur... Pa, s'mun e dalë ke një marë në... Pa, në qosë e shef se nuk ishtu e ditë, ma s'hup ko, dalë ke një tjetër. Okej? Okay? Pre, tash kur t'i thamon, 5, 4,
3, 2, 1, filloja. Kamera. Kamera. Xhamia. Kamera. Kamera. Vazhdo pyetjet tjetër. Toka. Kuran. Shkolla. Toka. Torta. Toka. Toka. Vazhdo me pyetjen tjetër. Salon. Salon. Xhamia. Salon. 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 Telefoni. Salon. Vazhdo me pyetjen tjetër, pse s'ke kohë. Breçkoca. Ka përfund. Ka përfundu. Ka përfundu. Atëherë loja përfundon. Jasini nuk i shpërgjigj asnjë fjale. Atëherë uluni ju vazhdo me grupin tjetër. Hajde, dina vuni vesh. Atëherë vazhdojmë me grupin B. Grupi A nuk ka ditë me lexu as një fjalë. Halidin, Jasini, apo? Atëherë vazhdojmë tash me grupin B, ta shohim këta a din me ju me lexu ndonjë fjalë. Si duket, dina nuk ishte dëgju asgja. Atëherë ja japim Rezartës pyetjet. Ke kohë Rezarta 1 minutë. Nuk u zën me çitza vetëm ashtu siç kemi thënë. Në rregull? Atëherë 5, 4, 3, 2, 1, filloja. Telefoni. Telefoni? Po. Loja. Loja. Shkolla? Ja. Loja. Surja. Qieli. Qeni. Fletoria. Fletoria. Pa. Kopja. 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 Shkolla. Kanë me edhe 4 sekunda, provoj edhe një herë. Kafja. Kafja. Kafja? Kambaru. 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 Atëheran uluni. Uluni ta shofim se kush e ka përfundu. Kush e ka përfundu. Kush e ka përfundu. Uluni. Se dashur fëmi, pa dyshim se dikush duhet me fitu dhe dikush duhet me humb. Apo? Në pyetjet vetare keni qenë shumë të mirë, edhe të dy grupet jeni përgjigj të gjitha pyetjeve me përgjigje të sakta. Kemi pas sonte dy lojë për me kalu në gjysmëfinale. Kush e fiton quizin? Lojën e parë keni dalë baras. Edhe Halidi edhe ju keni hedhë nga 12 topa në gota, po? Në lojën e dytë grupi B ka lexu më shumë fjalë se sa grupi A. Fitues i ti kuizi, duke i marë edhe pyetjet fetare, edhe lojrat, parasysh, fitues i ti kuizi, që do të vazhdoj më gjatë në gjysmë finale edhe finale, është grupi B. Ju jeni ata që do të vazhdojni më gjatë. Andaj të nderuar vëllezër dhe motra, si që shihni, çdo ditë kuizi po bëhet edhe më interesant, ku fëmijët janë shumë të përgatitur në pyetjet fetare, mirë po humbin, ndoshta ose po fitojnë në pyetjet tjera apo në lojrat tjera. Atëherë mbetet që të na ndiqni në emisionin në vazhdim, duke lutur Allahun subhanahu teala që të na pranojë sakrificën tonë në këtë muaj dhe ju përshëndesim me përshëndetjen islame,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.